Gjatë javëve të para të muajit shkurt, ka pasur një rritje të konsiderueshëm të infektimeve me COVID-19 në Shqipëri. Në 15 ditët e fundit, në qytetin e Pogradecit, ka rezultuar pozitiv me COVID-19 137 raste aktive, të hospitalizuar asnjë, kontakte 32, të izoluar 169, të shëruar asnjë. Dita e djeshme është dita me më pak tampon të marë, janë tre mostra nga të cilat ka rezultuar pozitiv vetëm një. Aktualisht, minimumi testeve të shpejta të marra ka qënë 15 dhe PCR re 10. Testi shpejt të regon së mund shmërin, vetëm 6 ditët e para, më pas qytetarët duhet të kryen testin e PCR. Elona Katiraj na bën me dije se të gjithë tamponat si testet e shpejta dhe PCR duhet të kalojnë në mënyrë të detyrueshme nga mjekët e familjes në përmjet sistemi të referimit elektronik. Gjithashtu, ju bën thirje të gjithë qytetarve të paraqite në qëndrat shëndetsore për të gjitha problematikat që kanë përsa i përket COVID-19. Njësia vendore kujdesi shëndetsor vazhdon bashkëpunimin me policinë e shtetit dhe komunikimin e vazhdueshëm me mjekët e familjes. Ju bëjmë thirje qytetarve të respektojnë masat dhe rregullat e vendosura që të frenohet përhapja e epidemisë.